Nëse në vitin 1990, 46.7% e popullsisë shqiptare përbëhej nga të ri deri në 24 vjeç, në vitin 2020, kjo shifër ka zbritur në 31%. Kjo është rënja më e fortë në krahasim me vendet e rajonit, të Europës dhe Azisë Qendrore, thuhet në një studim të fundit të Fondacionit Europian të trajtimeve mbi tendencat më të fundit të punësimit dhe aftësive, shkruan revista Monitor. Gjithë rajoni dhe Europa, sipas statistikave, janë përfshirë në procesin e plakjes së popullsisë, por në Shqipëri kjo po ndodh më shpejt. Ndër vendet e rajonit, Serbia ka pasur një trend më të butë rënje. Sipas të dhënave nga vendi, dy nga arsyet kryesore të cilat kanë ndikuar në rënjen e numrit të popullsisë deri në 24 vjeç, janë emigracioni në nivele të larta dhe rënja e lindjeve. Sipas ekspertëve, faktorët e emigrimit kanë një ndikim të shumëfishtë, pasi largimet lën pas një ndek në lindshmërinë në periudhat e mëvonshme. Këtë tregon edhe fakti se popullsia shqiptare në emigrim po pson rritje vit pas viti, dhe popullsia vendase është në trend rënje të qëndrueshme. Shqipëria, megjithëse ka përjetuar deri më tani emigracion më të fortë se rajoni, ende ka potencial të lartë të largimit nga vendi, sidomos për të rritë arsimuar, sipas anketës. 31% e shqiptarve planifikojnë të largohen nga vendi, por më rëndësishmi është se 18% e tyre tashmë kanë plane dhe kanë gjetur mënyrat për të ikur.